Fitore e presidentit të Serbis Aleksandr Vucic është negative dhe rëzikshme në rath të par për stabilitetin e Bosnjë dhe Ercegovinës, por edhe të Malit të Zidhe Kosovës, sepse a i për mes salatve dhe ti në këto vende, do të prezentoj vetën edhe Serbin si lojtare të vetos në rajon, thot analistin nga Podgorica, Zlato Vujovic, për Radio në Evropa e Lirë dhe këta alat ishin prantinë në natën kura ishtë pali fitore në zgjedhje. Milorat Dodik nga Bosin dhe Ercegovina dhe Andrija Mandic nga Malizi ishi në skenë më 7 në djetor, kur vuqish ta se partia e ti për parintare serbe ka fituar zgjedhet parlamentare në Serbi. Të dy ata janë zyrtar të lartë të vendeve të tjera, Dodik është president presidenti Republikës Sërbska në Bosin dhe Ercegovina, ndërsa Mandic është kryetari ku vendit të Malizi. Pikërisht për mes tyre Serbia do të përpiqe të ndikoj në politikën e fqinjve të saj, thot Vujovic. Këtu e kanë fjallën për partinë e mandicit, veprimet e do dikut por edhe listën Serben Kosovë. Prandaj Serbia do të paracitet si një lojtar e vetos, e cilën nëse nuk mund të kontrolloj dhe menagjoj procesin integrimit evropian, mund të blokoj atë. Êshtu me rëzikshme për Malin e Zi, Bosin dhe Ersegovinë dhe Kosovën, thot Vujovic. Do t'i kështu dhe eqis pro Rusi i Serve në Bosin dhe Ersegovinë dhe është në sankcionet e shteteve të bashkuarat Amerikës. Mandic, është u dhe i fronti demokratik pro Rus, ishë përbërë së dhe me vite ka bërthirje për të e njojës Kosovës nga Mali Zi, a i e kundështon antarësimin e Mali të Zi në NATO. Borim Ramadani, eksperti siguris në Kosovë, thot se antarësimi Kosovës e bosnë njërse kovinës të NATO, do t'i kufizon të tendensat negative të serbisë në rajon, e cila, si të shprejt, vazhdon të promovoj pan-serbizmin, ideologjin e serbisë madhe dhe të kërcenoj qëndro e Balkanit për ëndimar. Në kuadrë të mbështetis për Serbët i arë Serbis, Beograd i zyrtar përkra politikisht dhe finansarisht forësat e Dodiku dhe ato të Mandicit. Por Vujovic thot se bashkëpunimi i Vucicit me Mandicin dhe Dodikun mund të përfshie dhe mënyrat të tirandime përveç tyre. A i thot se rëziku me i madhë shfridozimi i votuosve nga vendet të tjera për të ndikuar në rezultatin e zgjedeve në vendin kumbajen, gjë që ndodhi në zgjedet e fundin në Serbi. Ky fenomen sipas Vujovicit nuk është i ri. Në disa palë zgjedhje të fundit të Maltës kanë votuar votues të sapo regjistruar nga Bosnia dhe Hercegovina, përkatësisht nga Republika Srpska duke ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve. Është e njëjta gjë edhe në Serbi. Tashmë në disa zgjedhje një numër i madh i votuesve nga Republika Srpska, veriu i Kosovës dhe Mali zi shkojnë në Serbi dhe regjistrojnë vendbanimet e tyre ilegalisht dhe pastaj marrin pjesë edhe në zgjedhjet lokale në Beograd, të cilat janë shumë të rëndësishme thot Vujović, sipas të bëhet fjalë për marrje me qira të dyanshme të votuesve. Nga Serbia dhe Bosnia vinë në Maltezi për të votuar, nga Mali zi Kosova dhe Republika Srpska shkojnë për të votuar në Beograd. Kjo është shumë destabilizuese për rajonin thot Vujović. Ai beson në pretendime se Mandić dhe dodi janë angazhuar për dërgimin e votuesve nga Mali zi dhe Bosnia-Hercegovina në Serbi, Duke në zjera ta pran vetës kur ka shpalur fitoren, a i ka të reguar respekt për ta dhe minjojë për kontributin e tyre në rezultatin zjedhor. A da kanë sjedhë votuës në Serbi ose i kanë mobilizuar ata në vendet e tyre për të votuar në misionet diplomatike serbe, thot Vujovic. A i pashtu beson se Vucic, përveç partit nga fronti demokratik, kontrolonën dhe pëthuaj se të gjithë shumicën parlamentare në Maltëzi. Kjo shumicë ka zjedhur qeverin e Milojko Spajqit në fundut e torit të këtiviti. Gjatë negociatave, Vucic ka thonë se Serbia ës Edhepse më onë se Beogradisht duke ndërhyrë në registrimin e popullësis në Maltëzi, Vucish vazhdimisht ka folur për nësine këti procesi për të përcaktuar numrin e saktë të serve në Malzi. Ishtë drejtori agjensis Kosovare të inteligencës Burim Ramadani thot për Radio në Evropa e Lirë se zgjedhë në Serbi kanë treguar se arreti nacionalist në këtë vend vazhdojnë të gëzojnë bështetit të madhe dhe si til ka marrë dhe mbështetit në vejzve serb në vendet e tjera për përfshirë Bosin dhe Ercekovinën dhe Malin e Zi. Nëse shikojmë se si partit në Serbi kam bërë fushat në zgjedhore, atërë vëmre se bëhet fjalë për pan-serbizëm, Po dhe i që aktuale cila tashmë është edhe konfirmuar, promovon pan serbizmi dhe kështu kërcenon sigurin dhe qëndru shmërin në Balkanit për ëndimor, thot Ramadani. A i se pan serbizmi cili në të kaluar në kishte edhe emrat të tjerë si Serbia e Madhe dhe Bota Serbe, Tani mund të kaloj në konfederatët teritoreve serbe, e cila është gjithashtu një loj kërcënimi për Balkani për Ramadani thot se një ideologi e tilë mund të ndalet vetë me zgjerimin dhe pranin e mëteshme të NATO-s në rajon, si dhe me ndëshkimin e drejt për drejtu dhe eqës e serbis, e cila promovon ideologi të ekstremizmit dhe nacionalizmit.